Parti ka të dhe Ma të bukrën e kar Me fuqin e kësaj zëmre do të këndoj Të dashur teleshikues të televizionit të shqiptarëve të Amerikës Nderim për herë presidentit Rugova Ky është një koment nga Visar Zhiti të cilët ne na pëlqeu dhe bëm pjesë të emisioneve tona. Në qytetet tona të mëdha, në Tiranë dhe në Prishtinë, në sheshet kryesore që kanë emrin në përbashkët Skënderbej, qytetarët më mira mblidhen dhe kujtojnë presidenti Rugova, lula dhe qirin, dhe fjale e bukur shqive, jo vetëm shqiptarët, edhe pse më shumë nga të gjithë, por dhe ata që janë lidhur dhe punojnë për paqen në Ballkanin e Trazuar, në Evropë dhe përtej oqeanit, në kontinentin Amerikan, pra shtete nga gjithë bota e kanë djerë fuqin e plot paqe të ti personaliteti. Rugova u bë bëmatari i matit pa mundurës, që mrekullisht po shkonte drejt zgjidhjes përfundimtare. Ai sikur kishte marrë bekim në shëntorës tonë në nësteres. Kosova u bë e pavarur dhe u shpallë republikë. Shtatorja hi e bugur e presidentit Rugova u lacua sheshëve. Kujtojmë, se ndërsa komunizmi binte dhe Jugoslavia shpërbëhej, duke u bërë më egër në qendrën e saj në Serbi, shqiptarët në trojet e tyre në Kosovë po kërkonin si gjithmonë të drejtat e tyre të nëpërkëmbura, me gjak e të mohuara verbërisht, me mjete paqësore dhe demokratike, më qartë se kur. Këmbgulës edhe me një qendres martirizuese prirëshin nga Rugova, që arriti t'i mbledh rreth vetes e të sensibilizojë opinionin botror ta bind pa u lodhur në të drejtën kombëtare duke cilësuar tashmë si Gandhi i Ballkanit. Vetëm pushtusi nuk po bindej, nga që po bëhej më mizor bitë popullit rrëmbyen dhe armët. Ishte kushtrimi i brendshëm skënderbejan, ndërsa Rugova kërkonte ndërhyrjen e botës për paqe dhe pavarësi, ndodhi ajo që s'kishte ndodhur. Krizata morale. Për herë të parë në historinë e vet, koalicioni më i madh ushtarak NATO ndërmori një aksion të rëndë ushtarak kundër një shteti evropian. Shinjët e pushtusit njëkohësisht të vendit Rugovës. U arrit liria, e cila ishte aq e vështirë të fitoj vetëm me gjakun e derdhur shqiptarëve. Dhe atëre, në shtetin ende pa vend, e në vendin ende pa shtet, në kryqytetin e cilët vjen me njerë shtatorët e nën Teresës e të Skënderbeut, krahas të rënëve më të fundit, populli bëri president Ibrahim Rugovën, njeri unë urtaket vendosur, të paepurin dhe të balë për balshmin, visionarin të armatosurin pas një armë, e fush petejme idealet, në drejtën, paqen, bisedimet, diplomacin, bindjet, sa dhe robërisë e vetë nuk i iku për mes plojës. Lider në pushtim, intelektuali klasit të parë, politikan, sa i thjesht, aq enigmatik, filozof gandist në Ballkanin e Egër, me një shalë tradicional, metafore shamis tragike që lidhë në krye Rugovaset e ti. Akademik, firme njore letrave në kulturën kombëtare, kritik letrash fillimisht, kryetari shkrimtar dhe kryetari partisë para opozitare, i lidhjes demokratike, që të kujtonte në emër lidhjen e behershme të Prizrenit me portretin e Papa Vojtidis në fond, tani për të kundërshtuar hapur regjimin komunistë slave të jugut, ordhi të cilve i vran baban dhe gjyshin pas luftës së dytë botërore. Jetimi që do bëj ati një kauze, jasaj çlirimit, duke ju kushtuar i tëri pavarësisë së vendit, që dëshironte ta fitonte me mjete paqësore, edhe pse kishte përballë padrejtësi, mashtrime, dhunën në një shteti stalinist, krime dhe gjak. Ju shmangi të gjithave dhe asgjëje. Do bëj kona e paqes për popullin e vet, të pakët që e bëri të njohur kudo bashkë me veten. Dhe kur po korrozohet çështja, ëndra, pavarësia në prag të bisedimeve përfundimtare, ikën para kohën nga jeta, duke krijuar krahas dhimbjes përgjithshme, një boshllëk të madh, por dhe një përshtjellim civil, çdo bëhej pas ti, në kohën post-rugoviane, si quheni. Natyrisht, meritat e Rugovës janë pa diskutueshme, puna dhe vepra ti janë të pashlyeshme, e mbi të gjitha një përvojë rëndësishme dhe emblem njëkohësisht, porositës së cilit kanë vlerë të gjithmonë. Por Rugova punoi me shok, e popullin e ti, u besua dhe u çmua, u mbështet fuqimisht nga dheu qa am, por hapi një udhi, ku mund të vazhdojnë të tjerë, e la për kushtimin suprem dhe frymën e vetë,
që vazhduesit ta çonin më tej. Pra, gjithsesi ai ka pasur, ka pasues punën, idenë të bashkëmotorët, por dhe vetë Rugova ishte pasues. Nuk u krijua nga veçanta dhe shpirti i tij nuk u importua, por sublimoi shpirtin e popullit të vet që do paqen, harmoninë, dita një tjetrin të bashketoj të jetë i pamposhtur deri në sakrificë për ballë vuajtjeve. Ai sikur bashkoi durimin e Skënderbeut, kur ishte nën pushtuesi në kryeqytetin e perandorisë otomane, me hovin e shenjtë në Nësteres, që ikte në përbot me ndim të plagëve të njerëzimit. Rugova aspiroi qytetërimin perëndimor, kulturën katolike për të bërë edhe më shumë simbol i bashkimit, duke e bashkangjitur vetes krahas fesë muslimane të tanishme e të më tërshme të krishterën, sepse i e dinte mirë se popull nuk do të thotë vetëm të gjallët e tij, por të gjeneratat të vdekurve. Fisi i tij dha botës krahas shpatës Skënderbeut dhe lutjen magjike të nënës Teresë, i cila vuri mbi kryesarin indian dhe ju përveç punës për të shpërndar paqe mbi fytyrën e dhellë. Dhe si shpërblim prej andej nga India e largët, u kthye në Kosovë gandizmi, që gjeti shpirtin mbi njak të Rugova, veç vetën tek shqiptarët. Përsëri simboli shamis paqes, jo i barë si shenjtoria jonë nën Teresa, po i përzishëm si shalli rugovjani tek presidenti. Kombi shqiptar i valvit të dyja tani, njërën në njërën dorë dhe tjetën në tjetën, në njën e shpatës skënderbejane, paqe dramatike. Me gjatë të paqe dhe pastaj vjen busqeshja, nën Teresa busqesht e bukur, Rugova tronditshëm, a i e pa nga larë pavarësin, më qartë nga gjithë, dhe i priu si një profet, në ecje në funeral drejt saj, dhe në mbërritje shkoj të shplodhet, për të lënë ta prekin të tjerë me mira, vetë populli, prandaj dhe lindi, në trualli, amtar. Miru ta kofshim dhe kujtimet më të mira për ish presidenti Rugova në televizionin shqiptarëve të Amerikës. Me fuqin e kësaj zëmë redot këndon.